Beteja e Kosovës në 1389, ngjarja kyçe e historisë ballkanike. Beteja e Kosovës në vitin 1389 është një ngjarje e rëndësishme në historinë e Ballkanit që ka lënë një ndikim të thellë në zhvillimin e rajonit për shekuj të tërë. Kjo betejë është e rëndësishme për shkak të ndryshmeve të saj në kontekstin e epokës dhe sfidave të mëdha që ju janë përbaltur vendit dhe popullit të Kosovës. Ngjarjet para betejës së Kosovës. Para se të hynim në detajet e betejës, është e rëndësishme të shohim situatën gjeopolitike të kohës. Në fund të shekullit të 14 të, Ballkani ishte një rajon i ndarë nga luftrat dhe tensionet midis perandorisë osmane dhe perandorisë së shenjtë romake. Betejat dhe konfliktet ishin të zakonshme, dhe rivaliteti mes këtyre dy fuqive të mëdha kishte ndikime të mëdha në rajon. Përshkrimi i betejës së Kosovës. Beteja e Kosovës ndodhi më 28 qershor 1389, afër qytetit të Prishtinës në Kosovë, në të cilën u përballën forcat e perandorisë osmane, të udhëhequra nga Sultan Murati dhe forcat e koalicionit të lidhur shqiptaro-serb, në udhëheqjen e Prishtinës. Beteja zgjati një ditë të tërë dhe përfundoi me shumë viktima nga të dyja palët. Pasojat e betejës së Kosovës. Beteja e Kosovës përfundoi me një dështim të qartë për koalicionin shqiptaro-serb, pasi shumë komandantë të rëndësishëm u vranë dhe territori i Kosovës u nënshtrua kontrollit të perandorisë osmane. Megjithatë, kjo betejë është bërë një simbol i rezistencës së Ballkanit kundër pushtimit osman dhe është përjetuar si një akt heroizmi nga shqiptaro-serbët. Roli i betejës së Kosovës në historinë e Ballkanit. Beteja e Kosovës në 1389 është bërë një ngjarje e rëndësishme historike e njohur në të gjithë rajonin e Ballkanit. Ajo është përjetuar dhe kujtuar ndryshe nga komunitetet e ndryshme etnike dhe ka ndikuar në identitetin kombëtar të shqiptaro-serbëve. Në historinë e mëvonshme, perandoria osmane bëri përparim më tej në Ballkan dhe pushtoi vende të tjera, por Beteja e Kosovës mbeti një simbol i rezistencës dhe solidaritetit të popujve të rajonit. Në përfundim, Beteja e Kosovës në vitin 1389 është një ngjarje e rëndësishme historike që ka lënë një ndikim të thellë në zhvillimin e Ballkanit. Ajo është një pjesë e trashëgimisë historike dhe kulturore të këtij rajoni dhe vazhdon të jetë një temë diskutimeve dhe interpretimeve të ndryshme. Shpërndajeni, abonohuni dhe bashkohemi në aventurën tonë të re në YouTube.